Inizia. Bene, tu, qui che? Can you give me just listen? Tell them to give me some here. Get your stand. 10% kam qenë kasap. Mas pojem ka fut në burg një vit e gjimës për drita. Pasurija me madhe për prindin, ma të shkollesh fëmijë, të ashtu është. Po të shkollesh një fëmijë, 5 vjetë, të pak të bdo 25 milion lekë. 4 fëmijë kam shkollu, të 4 fëmijë i kam përzonë për shpijit. Unë jam një shofers, punej Tiranë, Bruxelles. Gjithë po ikin, 50-60 si ishe mëne, nuk po shofë 2 veta, 3 kthehen. Për ta zgjidhë, zgjidhë ekonomia. Kur këto pasurit kuksit t'i vem punem për kuksianët, ato buzat do mushen Bruxelles kukës, jo kukës Bruxelles. Dhe kjo është plani, po besim duhet me pas. Se këto pun që i bam, nuk duhet me harru. Rrugën nuk duhet me harru. Jo, si harrem ata. Dë vishimin e rrugëve të mësuse nuk duhet me harru. Biznesin që jetë si nga të periud. Po 2005-2009, edhe socialistët tonë kanë qenë shumë mje. Partia Demokratike e Bondi, e në avon taksin, 22 euro gjithë me kaluan, në 25 euro. Ditën e parë kena përtajsh. Mos me një gjeri pa ja thonë, unë e kam thonë, ku dojë dhe? Sa nga shumë menja me thonë nga mi më shishë. Si për ty, si për Fadilin, si për gjithë prindit e kuksit, ata fmi që ju ka largu skamja, padrecia dhe kjo qeveri, do bëj gjithë shka t'ju a kthej, e t'punojnë këtu e t'punojnë me dignitet. Vetëm babën e këtyre kena për ta kthy, po me kthy me të shirë, jo me zorë. Me bovin që më ardhe. Edhe këta kam për të rrit, e kam për të ndërtu jetë në ty në këtu. E kam për qenë krenar për babën e për babë gjyshin. Like, subscribe.